Mirë Roma dhe mirë se na erdhët, mirë se po takojmë shikues të nderuar në emisionin që gjithherë ne thojmë krimtarisë tonë popullore, me një fjalë të folklorit tonë më të mirë në botë, kështu më thonë, sepse do të mësojmë edhe përmes këtij emisioni diçka pse e thash këtë fjalë më të mirë në botë. Në këtë emision të dashur miq, ne kemi ftuar disa rapsot nga kuptohet Republika e Kosovës, por kemi edhe disa më të rinë. Mirë po, kur e përmenda, kemi rapsod atëre, pa dyshim se kemi nderin, që në këtë emision të kemi djalin e të madhit, do të shemë dhe thonë që e përmenda pak ma herët më të mirit në botë, folklorit tonë, sepse më i miri në botë në Langolen, në Francë, u përzgjodh mu, do a jeni i Naim Krasniqit, kuptohet dhe Sali ose Ferizi. Kështu që kuptohet dashur me që këtu i kemi djalin e Sali Krasniqit Naimin, kështu që shumë çka do të na tregon për mes këti emisioni, do të na rëfen për kuptohet jetën e begatshme të folklorit Sali Krasniqit, por kuptohet edhe ma gjonë, mirë se na erdhe Naim. Mirë se u kemi gjithë, ju përgëzojmë për emisionin dhe ju falemderojmë për këtë mikpritje që e na keni bo. Faleminderit. Mikpritja është gjithsesi këtu që në këtë në Prizren, kjo skenë ma shikuste tonë, veç mu e po e din se kjo skenë është në konakun e gjadit, kuptohet, të në Prizren, dhe ne po e gërshetojmë këtë emision me kongën ose vlerat e folklorike këtu në Prizren dhe vlerat ose kongë popullore atje në Shkup, po gërshetohet, kuptohet, të Shkupi dhe Prizreni, por gjithçka dhe shumë çka në dobi të folklorit tonë, në dobi që rinia jonë, sa do këdo të njoftohet mirë, përmes shumë musafirve, por edhe përmes juve që sonte na keni nderu. Gjithashtu e kemi bashkë me Naim Krasniqin edhe Syl Nishori, që në një emision më herë dhe kemi pas dhe ka qenë një emision shumë i shikun, një emision i shumë i përfolun, për të mirë kuptohet që në atë festën e flamurit 28 nëntorit ishe edhe ti Syl Nishori. Mirë se na erdhe. Mirë se u gjetëm, edhe jo mirë se na keni arë në Prizren. Mirë se u gjetëm. Atëherë kemi këtu edhe një grup nga matri, kuptohet, nga njëni është prej Ferizojt ose Jezirësit Ferizojt dhe tjetëri është prej Greqevësit, Agron Uksmajli dhe Lumni Tërshana. Mirë se na jetë. Mirë se ju kemë gjetë, e falim dhejrë për ftesën, ju përgëzojmë për këtë program shumë të qëllumë. Me nërkofshi, besoj se sonte do të kaloj mirë ju si matri në rudhat, do të shumë e thonë, e bacit Naim, kemi që ka të mësojmë sonte, edhe jo, po edhe shumë një rini e madhe që gjithere për si e në emision e konohë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Bacit Naim, po, fillimisht, pytja e parë, je djali i Sali Krasniqit, edhe ju kini vazhdu të kultivoni kongën rapsodike, kongën borimore tonën, si është ndjenja që tjeni biri i një heroi, do të shemë e thonë, me plot kuptimin e fjallës, që ka kontribu, që folklore jonë të njoftohet, të njifet, mirë edhe shumë mirë për mes kongës që ka këmë baba jëtë. Po, fillimisht e thashe dhe maherët, ju faleminderit shumë për prezencën tuaj, mirë se keni ardhë, si që tha dhe kolegu im. Ndjenja me qenë djali një këngëtari të mirë, apo pikrish me qenë djali Salih Krasniqit, apo Salih Bajramit, si se ka quajt populli, edhe e vetë është ka pas dëshirë me quajt ma shumë kështu. Ndjenja shumë të mëdhaja, dhe me thonë, shpirtnisht e njëm vetën shumë krenar, që jam i biri ti, apo ne si vlazër që jemi të bitë ti. Në më thonë, vazhdojmë pak bisedën, bisedojmë për babën tuaj. Ju keni marë këndimin, stilin e këndimit të kongë dhe folklorike, se konga folklorike, sidomos të në Kosovë, të shumë në tonë, por në gjitha trejvat shqiptare, ku do që janë, dalon paka shumë njëna prej këndimit, dikun këndohet në duete, dikun në polifoni, dikun këndohet në stilin pak më ndryshe, na trego, keni marë
keni vazhdu ju këndimin e stil, këndimin e babës tuaj, apo diçka edhe keni ndryshu? Po, jo, nuk kish na thonë që kemi ndryshu, dikon 90% jemi shumë afër me rrugës tina, apo me losit tina. Nuk kemi deviju me mundësisht me të këndurit. Bash mi, po më vjen do bash kemi, jemi shumë afër aty. Ani që nuk e kemi 100% zyren e tina, apo thekset e fjalëve si që ka theksuaj, nuk e kemi 100%, mirë po jemi... Jeni shumë afër e pa tjetër, pa tjetër, mendoj. Mirë, Sylë, je bashkë me Batësën na imë këndoni edhe na të rego si është punoni dhe të bashkëpunoni me Batësën. Po me na imin, mirë është me kënu, na imi këna mirë, është talent, po dhe zonin e ka, dhjetë që është i Birisa Libajovit, ka të fletë, se li e mo ka të fletë. Ashtu e ka tolin e zonit. Edhe sa përsa lihin, djes pas të tje ku është, edhe në kom pas fatë, edhe e kom njofë, kur kom kënu me Naimin. Naimi për thëtë, jem krenar që jem bitë e salit dhe fakt qashtu është, duhet bëhon krenar. Edhe na jem krenar që i kënojmë sëtë kongët e ti që në kalon thesar të matë kongëve. Po one, vjen mirë që i kënojmë me Naimi, në është djali salit edhe shkojnë rrugës babit dhe. Shumë kushit që e ka përcjell mirë dhe ka në atë kohë Sali Krasniqin edhe që njef kongën e ti, fjallët e ti, bisedat e ti, ndoshta mos me pa e ki fjallën televizionin tash, ndoshta ka me mendu se këtu e kemi... Po, a? E vërti, shumë e vërti. Ashtu e shprehe, apo? Ashtu. Atëre, jemi kureshtar, Batsenaj, në ndëgjojmë një kongë, që baboj ju i Sali kalon, që më përmendi edhe Syla, shumë prej thesarit ti. Po. Cënë kongrat më ndonë një fillim? Po, për me i përshëndet gjitha ta që ndëgjohen këtë emision, apo këtë sofer tradicionale shqiptare, do të afilojmë me kongën e Nakberishës. Nakberishës, urnoni. Yeah.
shëtore ka e poshtja ka në dhohën, të shëshore të kërën e ka në gjohën. Yeah.
Me zgjedh ju inshallah. Zemrë kloft. Me zgjedh ju. Deshta këtu të vazhdoj me një herë edhe shumë këngëtar, domethënë kanë kalu edhe kanë këndu gjithë që kanë kalu, kanë këndu mirë. Mirë, po ka qenë një dëshirë miku tim, shoku tim, që është prova kamera gjithëherë. Erxhani që të kongën Ak Berishës këndohet, por ma pak këtë kongë, mendoj se këngëtarët po e din pse ato. Po... Ak Berishës... Këngëtarët e vjetër, cilët janë sot njëhet, të cilët janë sot njëhet, e din të gjithë. Shvizoj rastin të i përshëndes gjithë kolegët. Pa marë prasë është moshën, ne emën të kolegëve këtu që jemi, e theti që pak me kënjojnë, shumë rrallë po e kënjojnë, apo që ashtu e the. Ashtu, ashtu, ashtu. Shkaku që jenë, si pas meje, jenë reduktu pak ka shumë dasmat apo ahengjën tona të gzimeve për të cilat kënjohet. Ashtu që nuk po ka shumë kohë me kënjohë. Nuk po ka shumë kohë me kënjohë kongët e vjetra, për shemëll kongët e vjetra që i kanë banë të rimat tonë, që i kanë banë prejstarën, apo këtë ati une, shkaku i reduktimit të ahengjeve të une të gzimit. Kuha shku? Po. Ajo është, ajo është. Po, ma vërmenja më. Vazhdojmë atër me Agronin e me Lunin. Në të regonin jeni në kitë mes në trafë sotve të vjetër, si po ndjeni? Shumë mirë, ndjem vetën, më konë nga të vasës në emë. Djoli apo i biri i Bilbilit, Kosovës e i ke qiptaris, një është edhe nga të pacit syrë një shëvret. Une si fmi, maherët... Ja, na imi në mangati. Maherët si fmi, kur ka qenë me Bacin Halil, me njipin e vetë, njipin e Bacit Saliv, kanë qenë në konjak një zërë që ishën tash jetojnë suar e ikon, edhe kanë kënu para 300 vetëve, si të themonë që si janë konë për para, ato odat e tash ma shumë bëdo salona, edhe kër erdhëm konakte na mas orës 12 natës njo, pi thot një vlo jemi, tha, Baci Halil edhe Baci Naim, tha, pse tha aty 2-300 vetë kënu, tha, këto së përne i kënu një 2-3 kong, këtë tha valoj, tha, dhe bëllin alo, dhe po do t'i kënu im, tha, 2-3, edhe para se me vjetë. Po. E kem dhejre që... A ti do t'kjë rast? Po, më kujtuar shumë rasti, të ndërruar, më kujtuar shumë rasti, se atëherë kërë jenë bëndë dasmat, si se tha kolegu, jenë bëndë dasmat të shtunë dhe të djeleve, apo të mërkurë dhe të enteve, që shi dimna. O, dytin, ja. E thaë të parës, une e thashtë që jenë reduktu, jenë shkurtu dasmat, atëherë është bëndë shtunë, dasmja dhe djelen, edhe ka pas kohë me Oknosa, Kuka, e Hoqë Breznica, e Nak Berisha, e Kamerloshi, e Azembeta, e Brahim Pasha, këta dijune. Kurse tash nuk po kemi kohë shumë. E tha kolegu që në kanë morë në përkonasë atërë, me fjetë shtuneve, për me shkundasëm dilën. Në konak, e ka një këngëtare, ka një obligim që me jaknu një kongë ose dy kanagjis, si që thënë plesht, ja ka pas bërës, bukës, sofrës, edhe me plët dëshirë, edhe me konë shumë i lodhën për i dashmes, është dashë për hatër të konakët të bukës. Me kënë nga dhja 2-3 kongë. Unë para se të nga këndojnë tash Agroni dhe Lumnia nga një kongë, do të apërmendin një rast ku po e thut i vetë, se edhe plotësisht është ashtu që janë reduktu kërkesa e kongëve folklorike, kuptohet janë reduktu shumë, po e përmendin një rast, unë do shta disa shikur që janë një si rast, por do shta disa jo, po e përmendin bashkë me ju kështu, Salushi e tregon një rast, kur ka qenë me një Darsën, e tash kur kuptohet në rase shkon me një Darsën, kur këndohet dhe shkon nga folklorike, nuk i me hasna si lërësimi si kur që ka tregu e Salushi tash. Qëka e tha Salushi? Tha, këshkova me një Darsën ku jithë që e i thyrë, tha me një obor u këndu i madhë, ishte kishte plot musafir, edhe me orkestrë, me muzikë që këndon Salushi. Tha, Knova, Knova, Bazune, Krejt, edhe tha, mas një kohë, më thanë, hajde Salush, tash ti se edhe ti me sharki kënon mirë, hajde shkojmë notë. Edhe, o, da tha plot pleqi shkonë aty, fillova tha me kënu aty, edhe mas dhe kohë, tha, kur bon si pauze shkurt, një plak, tha, i mur fjallën, tha. E, Salush, be, tha, bebir, tha, falim deri shumë, tha, që nga kënon që të thonë, tha,
ti që tu na ke knoqë mirë zonde, po qëj na jasha ka knu, na ka shodhu krejtë. A të morë, qëj jasha ka knu, na ka shodhu salu që knu edhe jashtë edhe mra. Por, punë është që është përgjismu dasma e kongës folklorike, apo jo, se për para të është një ditë është knu, na për ovë dhe është ka pasë, ko me knu edhe për ka merë loshin ose kukën e nga kongër, ka sojë sotë. Shumë ka pasë. Besa një fshat të Petrove shtimes, në komunë shtimes, ne a kemi shku shumë, aty në qo se nuk e kënër një krahin që ju kanë thonë pjesë të unë atërë, muja dhe Halili që i bëndë thjarë për ta, nuk ke po shansë me darë për i darëshmës. Ashtë darë që të morë në Petrove shtimes, që imi kënë disa erë. Muja dhe Halili, sa është kjo kongit gjashtë? Unë tjetë 50 minuta dikon. 50 minuta unë tjetë, po. A ke kënu? Po. A mund në të regosh, në të këndosh veç një pjesë? Tash për momentin? Po. Se gjithëherë përmendet muja dhe Halili, po. Por veç përmendet e asë njerë ndoshta shikust, ata matrit nuk e kanë dëgju. A tu qka është kjo kong? A mund nga këndosh pa? Po. Urnon. Po. E tash e përmere? Përmere? Po. Se kishë minojnë dole, se kongë e mirë. Shumë, masane, masane. Edhe rallë të gjohët, rallë këndohët, rallë interpretohët në këtë manirë. Po, këndojmë një kongë, ndoshta zdojnë me vazhdu me mujë në Halilin. Jo, tjetër. Ja, këta i kanë do kongë të mira, shumë i kruja. Shumë emisioni që lumë, bashkë vjë përshëndes, se juve, se i basin qade. Ju falenderoj, lumë në mund temi, se së mra me furin. Po. Juve personalisht edhe krejt safin e televizionit. Ani falenderoj kolegve, edhe neve ju falenderojmë. Edhe ja vlen me falenderu edhe basi ne e më syl një shorin. Dajer syl! Gjithmon, po. Ani, a? Dajer syl. Aaaa, qashtu dajer! Dajer syl. Edhe gjithdoher na presin mirë dhe e përkrojnë gjeneratën e rej. Po, gjithmon. Po. Gjithmon. Na. Në dirët për tyne. Kone jem i e zertë ferizojt, jetojnë zoharek, po edhe daja... Lëm,
se unë dojtë në Greqia, eftë. Po këtë dojnë onë me tjetë? Po, edhe unë e këta, pej 2 mitës kënojim, i e me dhe kujshë jetë në zare, edhe prej 2 mitës kënojim ka pak. Qështë to? Se më rejë minu, se më rejë minu, se më rejë Kësi hulli, me më në matëmaqë që një kështë Kosovë ati. Që ashtë në nështë apo për që të thotë në mendje e shikusit të daja e s'pe ninë atë sylë në shori, që sylë në shori, të daja, daja sylë në shori, o që është do? Bërë të përsi, të dhe më mirë, që ashtë. Po, ti po thu se emisioni qëllume, i mundohemi, jemi sa ma afër popullit, mundohem edhe, mundohem, gjithet mundohem të gjoj gjuhën e popullit. E gjua e popullit që kjo është. Neja e mirë, biseda e kolune që mund të shikon edhe i madhi, edhe i vogli, edhe gjinia femërore, edhe gjitha gjinit, do më thonë edhe gjitha grup moshat. Emision i pasër. Është për, i pasër për gjithë. Pasër. Për atë edhe... Edhe i ka vlerat e veta, mirë të regu edhe edhe thmive se muzika shqipe është kjo. Muzika jonë është kjo, te që ka buron dhe përponohet, përponohet për e kësoj këta këne që në gjurim. Urnoni atëherë. Të taknojmë një kongë për një dëshmor të Greqjevë të që aqerë të rëshonën. Po. Në të rego për këtë dëshmor pak. Pa biografi. Pika shkurtra, një biografi shkurtër. Unë është i fshatit Greqjet. I veshën ushtar i UQK-s kanë vepru në fshatit Greqjet edhe shatrat për rreth aty. Është vrarë. Njërën më të ndershme për balën mikut, kemi themeluar shoqëni kulturore artistike në Amantina. No, po, në vitin 99, po në Suarek, kemi, jemi kone aktive edhe me shoqëni. Suarek është... Po, po, është morë në fjallë. Po, Greqia. Po, është. Kemi vepru edhe me shoqëni kulturore artistike, grupë folklorik edhe i valëve, i kongëve burimore, nëmën të dëshmore shëqirë të rëshona. E kërë një prezentimi shkurë, të ashtë edhe kongën të ta kënojmë që... Kur këndohën kongë për dëshmore, unë e përdori, do të përdori dhe tash një fjallë turtë. Edhe thotë, ai që vdes për liri, nuk ka vdekë për kalli. Një është edhe kongëa që uhet. Ornone. Po, po, shëjit
Faleminderit. Po. Gjithëherë këngëtar të më kënuë para, po si na më dhe syn është pak zërp, problem është po. Shumë mirë, shumë mirë. Që shmuaj me sa muaj. Tretë sikur zemra u kënoft. Edhe flasin këngëtarët, ne kemi mësuar, kuptohet edhe përmes historisë. Për rastin në Langolen, që Babës tanë që zonë, a trego pak për rastin e pregaditjes për atë festival, sigurisht keni pasi jam pregadit, edhe rasti prezentimit atje, rasti momenti kur jam kry. Po, po, si pas dëshmitarëve të atërshmë, se unë një vit, kujtu e data ose muaj kur kanë shku, unë nuk e kum pas taman një vit. Që kam linë, se jam 1965 në lindër, ata kanë qenë 66 në festival. E si pas dëshmitarve, të atëhershëm, sot jenë shumë pak një jetë ata që jenë kam atje. Nuk e di, pej ansambli të rogova këmë pasër në nderin me taku para një 4-5, 2-3 vite, apo 4-5 vite. Valtarin e atërit, Mal Nixin. E kështu me radhë, flitët që kanë shkullën, i ka që në kuadrë të atërit, të asaj kohë e atërë, kanë shku me profesor doktor akademik Gazmend Zajmi. Kanë shku me tren atërë, me të. Sa e dhjënë, Langolen në Angli. Langolen në Angli. Në në Angli. Po. Edhe me një vale ose dy, me sharkije sifteli, kështu si po ishi, si që kemi për para, edhe dy kong e kanë jenë shpërbly me vendin e parë. Atëherë, janë dhe dësene tjera, po ato është shumë gatë me i përmenë. E kështu me radhe. Ka kanarë, të ne kanë qelë koncertë edhe në Francë, në të kullën e Eiffelit e thëtë Sali Bajrami kështu, edhe në Italie kanë qenë një koncert, edhe kanë orën në shpi. Sali unë e pysin për këtë për shpërblim, shka ju kanë dhonë shpërblim, atër e thëtë dikush, i thëtë ndjiri Ibrahim Barektari, Mëzgaboshna. Thëtë nuk a ko puna me në dhonë shpërblim, kur zhonë? As para, as medale, as këtë, veç shpërblimi ju në maj modhi është që e kemi quë Kosovën në Langolen. Festival Botro. Po, që është përlimi maj modhe që së në vynë tjetër është përlimi. Kështu. Dhe pastaj, ju sa keni punu si familje, si do më tonë keni edhe vlaun që këndon, apo? Po. Që të promovoni sa e sa ma shumë punën dhe aktivitetin e babës tuaj? Këna punu jo shumë. Jo shumë. Po, unë e kam vlajnë që kënoj, që kënën, është në Gjermanijaj, është i mirët e tje punën që për vitit 92, kështu që vetëm sezonë kështu të dasmave, apo në vitet në mujt e pushimeve të rëkur i bojnë, shihemi rallë me te, dhe me thonë. Janë edhe një dy vlazen në katonat jenë drënëcë, po ata miren me tjera veprimtari. Mirë, a me ndoni atë ishte nështu? Plutem edhe një, nëse mojë me boni krasim. E pëtën dikan atje në Kjeven tonë, ku është nda plës njëja në atë ko. Kjeven e Ramadan Shabanit. Po, në Kjeven e Ramadan Shabanit, e pëtën dikan institucionet apo mjetët e informimit, një mashkull tyne, a e një të e vazhdu këtë tradit, aty në më tha. Dikush prej aty në të shkollumve të asaj familje, tha, jo, pse, ja u kemi lanë
institucioneve. Ja kemi lënë akademis të historianëve që të mirën me këtë punë. Edhe na si familje, nështë nuk e di sa po gaboj, na me punu familjarisht për Salih Bajramin, apo për Salih e Ferenc Krasniqin, ja kemi lënë shtetit. Shteti po lënë për ta. A me ndonë e sa është të punu shteti jo, për ta? Jo. Po, atër? Po, shteti nuk është të punu sa duhet. Nuk është të punu sa duhet. Mështë bëhëm shumë lokalist, asë një rrugë në Malishev nuk e ka emrin Salih Ferenc Krasniqi. Mendoj që një rrugë duhet ta kishte. Ose veç Salih Bajramin. Ose veç njoni, ose tjetëri. Ashtu nuk guxojmë fort. Sheshe diçka? Asni. Asni sheshe. Supozohet, se unë jetoj në Prizren, supozohet që një rrugë nga shtëpia kulturës, edhe me në Malishev, jo shtëpia kulturës, por nga shtëpia kulturës, me rolë qëndër, e pas ka një rrugë. Salih Ferenc Krasniqi, nuk nuk e kumë. A me ndonë se du të ketë një emën shumë madhë, ndonë institucioni qoftë, do një palatit të kulturës, po do një sheshi në Prishtinë. Nuk e di... A me ndoni se duhet aty tjetë në Prishtinë ku... Nuk e di... Onshtë metropole e gjithë... Nuk e di... Ose ne shëshëri kulturartistike... Shëshëria kulturartistike e ko emni Salih Ferenc Krasniqi në Malishev. Ishin kolegë maja. Dhe që deshta unë të të ndërlidhen. Në Shkop, për shemëll, flitët që do të vendoset një bust i Michael Jacksonet. Keni, Michael Jacksonet? Po. Michael Jacksoni e ka në bjem në ko Jackson, se ko Jacksonovski, edhe parameloj, është Amerikan, edhe i vnohet një far busti atje në Shkop. Nuk e di që far merita ka dhonaj për kulturën ose diçka Macedonis. Macedone. Po, Macedonet, Macedonis në përgjithsi. Kurse Salih Ferizi ka dhonë, ka bohem në gjithë botën se shqiptartë kjo është burimi shqiptartë dhe nejemi këta, mos të punohet të këtë drejtë. Mënë shumë me thonë si ambasador i... Kulturus janë kuptohet, gjithë nejemi, ku që morëm pjesën për festivale. Mos t'ju munoj me këto? Asni jo, po asni kërkes unë në këtë më pas nuk e kam kështu si individ për këtë punë. Veç kërkesën e kam veç një institucion të ketë këtë emën, në komunë të Malishevës. Mos shkoj as gati atje në krye qendër, por në komunë të Malishevës një institucion. Jo shkolla, po jo ambulanta. Një shtëpi kulturë. Po jo, po shtëpia kulturës në Malishevë, mos të më keshë kuptën kërkush, as kush. Se s'jam kunder kërkujna, s'jam kunder... Emni që e ka. Emni që e ka, absolutisht, s'jam kunder. Por se, duhet ta kishtin, qo se i përkasin kulturës, shtëpia kulturës në Malishev, duhet ta kishtin emni Salih Ferenc Krasniqi. Po. Ajo është realiteti një për njerë, besoj se ne përmes këti misionit besoni, ndoshta nuk kini pas mundësi ta shifni edhe në këngtarët të cilët kanë lidhë në... me veprimtarine Salih dhe të Ferizit, regullushe kemi bisedu këto, kemi bon nga një inekcion. Pa tjetë. Pa, qëtash, ndoshta kur në shofin kështu me veshë komtare, ata që duhet në shofin për këtë puna që për e bisedojmë, ndoshta ata nuk i shofin edhe nuk kanë interes për me këshirë këto emisione folklorike, ata këto qeveritarë kanë fjallën, se s'kanë kohë shumë. S'kanë. Po, s'kanë kohë. Dhe ata vazhdojnë këndojmë edhe në ikonë. Pa tjetë.